kushte dhe klasa e Erkesit. Dhe a shpërndash zuratat fëmijëve. Shumërime për ty, shumërime për ty, shumërime për Erkesin, shumërime për ty. Ditën që do të bëjmë foto, prandaj jemi kombinuar, jemi veshur të tre me të bardha. Tani le të shkojmë. Kemi ardhur në plazh. Siç e shikoni, frynëherë, edhe me shumë mundësi dëgjohet. Dhe ja ku është babi me djalin që janë veshur njësoj, ne në makinë më shumë u zhubravitëm. Dhe këtu kemi xhaxhi fotografin, përshëndetje. Unë nuk kam marr asnjë gjë nga ato, se ndrova mendjen.